Hapet thirrja e katërt e programit për konvertimin e Bozhit, e cila ju drejtohet 61 bashkive të reja shqiptare për financimin e projekteve në sektorin social në linjë me strategjinë kombëtare. Programi italo-shqiptar i bashkëpunimit për zhvillim synon mbështetjen e nismave të zhvillimit social, të propozuar nga institucionet publike shqiptare. Konferenca e organizuar nga ambasada italiane kishte për qëllim takimin midis autoriteteve publike, OIF-ve dhe enteve lokale italiane. Ambasadori Massimo Gajani theksoi se ky program është një instrument financiar inovativ dhe se ka provuar efikasitetin e tij në mbështetje të bashkëpunimit midis dy vendeve. Sipas Gajanit, ky projekt në vetëm 3 vjet ka financuar 31 projekte me një vlerë totale prej 11.6 milionë euro. I pranishëm në konferencë, ministri Shkëlqim Cani vlerësoi programin dhe falenderoi ambasadorin Gajani për mbështetjen që i ka dhënë. Programi i konvertimit Borxhit për zhvillim ose IACA është një instrument inovativ, tashmë i konsoliduar, pasi jemi për herë të katërt që bëjmë thirrjen. Unë jam shumë mirënjohës ambasadorit, jo vetëm për programin, po për gjithë punën që ai ka bërë në Shqipëri, dhe kuptohet që është, sipas gjykimit tim, është modeli i një ambasadori që ka bërë përpjekjet maksimale, kuptohet në dobi të dy vendeve. Zvanës kryeministri Niko Peleshi theksoi se ky program do të ndihmojë 61 bashki të reja. Kemi mundur të ndërtojmë me mbështetjen e këtij programi disa modele, të cilat kanë fuqinë e modelit për të replikuar edhe në përmasa të tjera nga pushteti vendor kryesisht, por edhe nga institucionet e tjera qendrore apo agjencitë ndryshme të zhvillimit. Është një program që është projektuar me shumë kreativitet. Afati i fundit për dorëzimin e projekteve është data 28 janar 2016.